Çfarë të përbashkët kanë korçarët me përmetarët? Të përbashkët e kanë të gjithë njësoj. Qëndrojmë në përmet, aty ku njerëzit janë. Hajde. Ju morën mend. Ju morën mend. Po se mos më godasi. Unë jam nga Shqipëria. Po kujt je? Si je, me shëndet? Mirë fare. Tani e mamit e babit nuk e di. Oh, më kanë bërë rastësisht. Mirë bën që flet tamam në këtë kohë se kështu sistemi. Po them një gjë. Do të jesh e njerit. E njerit edhe e njerës, jam unë! Bravo! Po, mirë se ju gjeta! Mirë se... Unë jam nga Korça. Korçare? Qfarë të përbashkët kanë korçaret me përmetarët? Tani, edhe një... Të përbashkët e kanë të gjithë njësoj, si nga Korça, deri në jugun, flas, me ku del djeli lindja dhe këtea, janë ndryshe, pasaj andeja. Andeja, po këtë qare ke buri? Kë kishë njësoj? Do me se njësoj njerëzit. Njerëzit janë njësoj, një tradite. Këtë tipin... Një tradita. Një tradit. Këtë tipin këtu nuk e kam burë. E shumë mirë. Këta e kam kolegë. Sistemi i tillë dhe këtu do t'jeshtë. E kam kolegë. Veo e marrë vesh. Jam edhe unë shumë më alegro ka këto. Mos mendoj gjëra tjera. Të them një gjë. Të më thua shte. Në ato, unë jam 75 vjetë. Sot, që më shikon këshu. Kam rritur me sporte, kam rritur kooperativa, kam rritur, do me, jo kooperativa, po aksione, kam qenë komandant ku do. Komandant, a? Tani je komandant? Jep një, a tani miku mosha. Po jo prapër jam i ri, e ndjej në atë kohë, edhe bënja mbrekullira. Kam bërë mbrekullira, i kam tashu njësoj të tërë, dhe një grua mora vetë 15 vjetë e rritë. Tregot vërtet. Ja, për shpirt të i vetëmi burë dhe abitë, ja përjetë këtë duash, këtu me emrin tim, Viktore, kam emrin, po kam qenë strit. Dion, ka qenë strit, jo kështu. Ala bak si qajë. Një grua që e ke marrë vetë apo ta kanë dhanë? Ore, vetë e rita, 15 vjeqe, edhe u bëm deri më sot, bëm një gabim të dy. Të thua është i pse se bërë, është një, asë unë asë gruja, të qemë të regullë të dy. Ka mund si plot, edhe sot, po nuk mere me su morë me. Vetëm aksionet, rininë, unë i kam gritur ku do, kam qenë komandant ku do, i aksioneve këtu nuk për këto. Sportin e pregatis nga lonja në të Republikë nga Vajtë, kam mundur shumë, kam qenë shumë futbolisti fort. Në Elbasan, 7 qytete i mbyta, unë kam qenë. Them që kam qenë njeri në brekullus, nuk kam bërë gabim edhe gëzohem. Po të kisha bërë një gabim, në thashja. Kë quan gabim? Se të dashurosh nuk është gabim? Jo, për dashurin, se kam. Po njerëzi kur rinja unë komandant aksioni, ose diçka tjetër, kuton në rinju kur këtë senjë në vazime, atë se të që shumë rinje në liqur e mirë. Jo si sot. Sot vetëm tralala e tralala, po së gjë një gjithë mirë. Kupto, kurse atë e që ndryshë. Të tërë dushë. Të tërë nuk do me thënë nga smoni në një keqë për të... Për budalëve që flasë, nuk arine kështë, se sot e rikua, janë të detyruar sot, sot, mund të lënë një grua, mund të marrë një tjetër, kështu e rikua. Lumë ju që keni pasur atë kona. Po qemë shumë të ndërgjesh. Si që, pëse me prek me doraj? Po jo, a i tha, rritë që këti të gjotë të plasur, thote. A i s'flet asë njerë? Jo, jo, të plasur, për mua e ka, fjallën. Më thuaj, si e kalon ditën? Tani unë ditën jam 75 vjeç, kam qenë një kënaqur tërë jetën, kur zgabova, këtë ndjej, kur s'prisha gojnë me njeri, që i ri të atë tërë këtë zonë këtu, edhe kam qenë në njeri që i saktë për gjera, dhe i kam dimuar pa e sap njerë, shumë, edhe sot për dimuar. Nuk kuptimin e kësaja, nuk kuptimin e kësaja. Ta ka ditur për ndërë? Të tërë. Edhe sot të respektojnë dhe pjot t'i ku duash në përmjet. Shiko, po sot po të ndimosh nuk ta di, ma. Jo, ne mua ma din. Nuk e di, mua. Edhe prapë nuk i flakë. Sa do t'jeti i dikë t'jeti, unë e bëjtë mirë. E bëj pse e bëj. Kështu dhe në të kohë bëj njënë. Se isha dhe brigadier dhe kryetar pushtet edhe shdoj gje kam qenë. Edhe më thuaj, ma edhe brigadier edhe që anke pas ke bërgabin. Jo, edhe komunist. Jo, pjot këtë duaj. Jo, për në gjoj.
Ja pyet këtë duart, po kam rigabit. Të tërë ta më duan që këtu e në frashe ku janë qanë, deri, po më njoj në mirë. Drego pak, cili është fshati më i mirë i përmetit? Kutali, tim. Kam shenë në Kutali ju? Ja, Kutali më i përballë. Ja, i përballë atje. Se është më i mirë? Se unë them që më i mirë është Bodari. Tani Bodari e Kutali kanë qenë një brigadë të dy. Ne qëmë natë kora, edhe të dy njësoj jemi. Po, e, po më the Kutaliu? E di pse e the më bukur, a i del më bukur në kodrë, po ne e mi mbyllën një qikë një kodrë atak. Ju fshieni? Ju fshieni, ba dje ka gjë. Po njërë si? Po këllajëm, jo, të dua si që për time, se ka që ka dhe. Faleminderit shumë, edhe shumë respekt kam për ju. Pa, jam i vetëmi burë që po flasa, por, kupton, le të dhjoj tërë bota edhe s'pyës. Po them një gjë, to them për këtë sistem që ndëryri, do flasë një qikë. Kemi qënë ka që regu, po them një gjë. Që ky sistem, pa vase u hap, edhe mirë beri, edhe ne nuk kemi këndu, se unë komunist kam qenë 15 vjetë, e nuk e qaj kokën prapë. Kupton, kam qenë po tani ndryshon punë, i kam dhe për desë edhe për sesë, të dyve ku anë këmë dalë, gjithë një. Ama them një gje, këta, në këtë ko, shikojnë ca gjera që ta poshtërojnë njeri, ta shtypin njeri unë, shteti, shteti i flasë, për shtetë më shumë se unë jam marrë me atë ko shumë, shkolla kemi bërë, po them që jo ta shty për shfukaralekun, a i vuan, këtu në Kutal mund të them vuan shumë njërës. Për bukën e gojës. Për bukën e gojës, bravo. Edhe them i gjë, mirë një pjesë aj që kam, unë ose tjetër, ose tjetër. Edhe i kam diuan edhe me roba dhe me shdo gjë, u kam dhenë. Këtu po më djenë keqë më shteti, pëse së gjykon, pëse së arritë në këtë nivel, pa më si ata e në të tërë bashkë, pa lërë se shtonë këshu, se unë jam... E ca bëjnë se kur grinde. Dynjan, kam lezuar dynjan, po them një gjë që duhet që fukarane shketë të ndimoj, të rrisë një rogë si tërë shtetet. Pak, po këta pensionistë që përbojnë. Si mund të kalosh muajnë, më thua, e sa e ke pensionin ti? Unë i shpe një logaritë të fare pension. Se e din të gjithë, a? S'kam fare mëj pension. Si s'ke fare? E di sa kam unë mëj? Me 93 mëzuri, unë jam 75 tani, 93 mëzuri ma kur dorë në pensionet, më kuptoj që dilin paka të ngrishë. Në 93 më arriti aty se kisha isha i daulike dhe këtu më mori qytete, mbulonja fshata, por marrë ngritën 10 vjeçe se kisha paguar këtu në hidraulikët, që punonja unë hidraulikë në qytet. Dekor. Më ngritën 10 vjeçe, vajtë 110. 110, qëfar do bësh ti me 110 milet? Asgje, moj, vdik popullin. Edhe unë që kam mundësi, që kam mundësi një rjetë tjetë që bëj unë, që losë. Qëfar bërë? Losë me dica këto, shkencët e këto, jam shumë i fort. Sa e fitoj, ta dhe më top. Po ma mësot dhe mua të fitoj. Jo, nuk, dhe jo, nuk të ndimoj dot. Pse, pse, edhe të ndimoj, jo, nuk pjo sfarë. Tani më ndimon apo jo? Jo, nuk të ndimoj, në momentin jo tani për tani. Për ca vite, po ta ku am në njerë këtu prapja këtu. Pse së më ndimon, që të marrë dhe? Se kam shpinë e qupës këtu. Këtu a është. Pse nuk më ndimon? Po tani për tani jo, jam i qikohë vetë. Jo, realitet. Më tutje kam... Shpa e ben konkretisht më të më? Unë bëj arkeolog, jam artë të rjetë. Arkeolog, po mund të kuptoq, edhe këj. Kam punuar që nga lure për Shkopit dhe në jukë, jam arkeolog edhe jam i zgjuar nga kjo anë edhe nuk. Kupton? Një pyetje tjetër kisha unë. Pse ju përmetarët, burrat, jeni shumë të urtë? Dëgjoj pse, ne i lëmë gratë që të flasin më shumë. Po flasin më burra, jo, të flasin, e lëmë, unë jam një tip që presë të flasë, grua, edhe të ulerasë, edhe të bërtasë, ose edhe të më kritikoj e pranoj. E pranoj, besot, edhe nuk i sem gjë, më vonë që t'ule, që t'ule, i the, oj, këto dy gjera i ke gabi, unë këshu e kam mëndje në unë, unë këshu i t'i lisha, këshu kam qenë, këshu ngella. Po i punë një qik shu edhe këture tjerve. Dhe jo, do të cilën gratë flasë. Do të më gjë ky, djali, djalësht, edhe ti je një vajzë, edhe shumë mi që shkoni bashkë si shokë, do të më një gjë, a i që nuk në zë. Më falë, më falë. Ishë më suhu këtu, unë isha i pari këtu në rrës, që kam dhenë shumë gjera të mira dhe kam bërë të mira dhe kam dimuar të tërë të njëzë që të mos gabojnë, po prapër të litë nga elen, e kanë në geni, themi ne. E kanë të lindur që nuk pa? Unë jam një gen sot që unë i kam 0 të tërë familjit, 0 numri, do me 0 të gjakut. Edhe 0. Pozitiva po negativja? Jam negativu, grua është pozitiva, 0. Edhe jemi të dy, kemi koqiduar, si gjetar jemi të dy. Të rjetë. A, beso në horoskopim, të regojit që? E besoj shumë, pse? Shpar, më ka dalë? Më të regojit që për shigjetarët, hajtë për gjithju shigjetarët. Si janë shigjetarët? Shigjetarët janë shumë të ndërgjeshë. Një, edhe besojnë shumë.
Edhe s'duhet besuar. Janë të ndershëm? Unë beso, shumë të ndershëm dhe të besuar dhe besojnë, por nuk duhet besojnë kaq se tjetri asë. Çfarë defekt ka një shigjetar? Mund të ketë një defekt të mos tenë në paraja vuan, shigjetari. Nuk ka, po, se nxjerë dot. Nuk kanë, unë kam, to se tjetri, po shumë shigjetar nuk ja arrisin dot, se duhet mendja e fortë. Okej. Okay. Po s'ke mendje në çdo gjë mbaron. Më fal një katali. Edhe për peshit. Më bajte shumë për peshit. Po më dinë se po më ndore. Dgjoj, për peshit, fal një. Peshit, peshit i han të tërë. Peshi është shumë, un kam motrën pesh të madhe, motër po motër me kulturë ka qenë shef e djallos këtu në shef në qytet. Ne kemi qenë si kuadro. Dhe babai tim po të flas, ka qenë peshit, në peshit. Jo, në peshit janë shumë i shtypin të tërek. Gjithmonë i shtypin peshit. Peshi, jo, këta neve shigjetarët e të dy, jo, edhe nuk janë kaj të fortë, peshit janë të dobet, i je pa jo, horoskopi, jo se janë. Të dobet, po të dashur janë shumë, ama. Të dashur e kanë, po, unë e ka motën si ty. Kush, me kë shkon më shumë peshku? Po, shtë të them me asnjë, nuk shkon. Ja ke futur kod këtu. Jo, jo. Viktor, ja ke futur kod këtu. Ah! U shkoj me gjithë më burë. Dhe jo, mund të shkon një të dy peshë. Jo, jo, shkoj me Luan, me Shigjetar, me Gafore, me Virgjëresh. Nuk shkoj fare me peshku. Po Virgjëreshat si janë? Virgjëreshat nuk e di, nuk jam marrë shumë me Virgjëresh. Po jam marrë më shumë me këta, me Binjakët. Po them që kam fëmijët edhe janë qatë që kam unë. Edhe janë të vim, arim. Me dy personalitet e janë be Binjakët. Janë këta jarojat të jam marrë që kam një penate në Greqi. Edhe aju shumë i mirë. A i meret me këto dhe fiton, blek, me të me anë e këtyre. Kamera, qarë bëjnë ata, qarë shkruajnë, nuk e di. Zonë ti, të fort dhe fiton a i, bjallë e kam në Greqi, po e kam... Sa i papara! Më një ka djerë mua. Po dashi si është? Dashi për mua, nuk e shaj shumë, por prapër ka një negativit, dhe dashi, këta, të dashi. Ja negativ? E pak, në momentin të eliminojnë, në momentin këthejnë prapër, kurse ne semi shkruajmë, shigjetarë, të lumpendoj, kurse shigjetarë janë shumë të fortë, në të gjdo vënd. Po të se pëtë ju, u keni fituar, kam dalë, jo, jo, po jo, kam dalë i fituar në gjdo gjë. Mi, po Gaforet? Gaforet, kë kam Gaforet, u dalë. Lekë, oke, po Gaforet si janë? Nuk para i shikoj Gaforet, di unë. Si janë të me? Së para i shikoj, jo për të sharë, nuk i shajtë. Ja, më Gaforet janë të dashur, janë të ndjeshëm, lëndojnë shpejt. Jo, unë nuk shikoj në atë sy, po nuk edhe u e sy, nuk i pranoj t'i lezoj. Lezoj të tjera, po edhe tani, do them dhe horoskopi. Horoskopi për mua, do them një gje, që unë i ditë që nga jo meri, nga ju soj tim, se unë qoban jam, blide me di, po së qoban, po me tru, let jem, qoban jam, ojta them të për këshu, nuk kemi mëslimane, ju i mëslimane, let jem një skagje, prapë për mua. E? Të gjithë njësoja. Jo, jo, pra atë do themë, ne jemi njësoj të tërsi ata, edhe po është ndarja, këj ndarja është gabim, që është bërë në këto. Je 75% të zëmë mëslima dhe 25% që bëjnë, po jo, gabim është që i ndajnë. Gabim? Unë kam dashë më shumë, jam, po jetoj me mëslimanë, unë, si person me mëslimanë, kam arë nuse mëslimani, kam arë zdo gjë, ama jetoj shkërqyë, njësoj jemi, gabim shteti që ndajnë. Pse si bashkoj shtetin atë ku, e nderi apo tjetëri, se po flasë një gje, ose kjo sot, Rama me Salinë. Pse si bashkuan, po i vunë në... I përçanë. Ore u vranë, realitet. Pse si bashkoni të qenë të drejtë, të tërë, të kënaqë dhe popullë, edhe gabimi me atë të them në fundë, që pensionistë dhe i vdicë. Dhe të pese diçka, Gomari që farë shenje në horoskop ashtë? Nuk e di, asë e di edhe nuk ndëry. Së ke? Nuk e di, ta them top, po kam një të engje dhe ka po të gati u trëm, je e ndryshe ga gaj. Si e ka e për Gomari? As gje, Gomari se punë. Po jo Gomari. Po se je ndryshe, pa dajë të atë pa ty a ju trëm. Mos është... Nuk shkoj. Mos është i gjetare dhe shkoj. Bëra shaka këtu. Ti shaka për sa më shumë, sepse unë shaka dua. Faleminderit shumë, të uroj një vit të mbar. Ani mbyllë këte, oj, mbyllë ti. Jo, mos se mbyllim, shko se po ta mërë Gomarin. Mëre ta marë, po them këtu. E kema shalak shumë. Jo, jo, i edhe ta gjithë.
Po dio, në jetë që ta kesh se un jam vajta 70 dhe kam vuajtur në fillim fare, po kemi ne kemi qenë në kuadër që të vegjël. Se babai e Enveri shok të ngushtë luftoi çliruan. Enveri me baban un kam dalë kaq i vogël në Enveri aty në shkallë kutër që është bërë kooperative parë gjithë. Jemi me kuadrën e nuk jemi. Në Enveri thoshin që ishte i rrepte, ju ishit të rregull, po të gjitha i bënit fsheur ju atëra. Ba. Çe fsheur bëjmë ne? Fsheuri. Kë bën? Dashurit ka fsheur. Jo, dëgjoj, unë rita në atë kohë. Ish 15 vjet Marika. Jo vetëm ti më. Por edhe këtu, edhe një Petraq, edhe një tjetër kanë marrë me dashuri. Po në përmbrëmje, edhe rita 15 vjet, e shpura 18 e mora. Unë isha 24 vjeç. Këtë kartë shumë kohë e keqe. Thot po, dëgjoj një gjë, do themi një, po është ka hyrë një sëmundje. Sëmundje keqe. Ore, sëmundje të dhe, detyrimi se, ku di se që ti, mund të kesh në fillim një mashkull, ose unë një femër, ku thonë, po e kam të pasën, që me vazhdoj. Po u ndërzua, dëgjon, atë bënte në veri që më thoshe, burë e grua dhe mishë e sua. Kjo që me, ku se sot, pse më atëre nuk trathonin, po trathonin më tani mos jo atë të fot. Jo, si, ore, jo, trathonin. Moj dhe gjo, ma moj ke gabin. Po trathonin të tani. Ma ti, për të më djerë mua, po jo. Jo, unë nuk e mbej për të nëzirë ty, po unë kam takuar shumë njërës të tjerë. Unë ngrita tërë aksionit. Kua do mi ma që i kam bërë tërë këto zonat, që i kam vajtur në aksionit, i rinin, që i kisha ndorë, kisha një komisaret të... Edhe s'kishe së gazmoni femrat atere ty? Jo se s'më doni, të tëra më doni, si, se isha shumë, ju bënja programe më i shpinja në përfshat e lartë, nga këj fshat, ja, nga këj fshat. Edhe i bënja vetë programe me vëvanë, me muzika, me tëra, edhe i shpinja në shdo fshat. Kam bërë dhe balabanin, kam bërë dhe qarqom që i kam shmenë, edhe sport, unë. Ku ka sot? Më gjej sot ti mua që janë të tijë. Si ne dhe atëre. Prandaj ne kemi qenë shumë të engjëj të drejtë. Engjëj ju! Ne dhe po në shanim shumë. Su keni qenë ju të drejtë, të drejtë kështu deja. Rakina pinë këta. Kush? Të përgjithsi, fshatrat e përmeti. Të tërë e pinë, unë e pinë shumë nga tërë. Ja, unë tani kam pirë 5 raki. Që po të flasë. Po së bëndem? Jo, 3 piva këtu, ja, aty ishim ullur me meze. Po të kishe ko gjudar, do të pusin brenda. Tani, 3 piva aty dhe 3 kam pirë në të majnë atje, shkoj në të majnë e majnë tej me 3 koka të atë tej tej tej. Se më mori një qobanë, se unë jam shumë i zotë të arkeolog të thash, më marrin për këto arkeologi. Po më spise pasaj ta me miza. More, fare. Drejt? 5 kam pirë. Hajde bëjmë kush e cënë më drejt. Unë e si. Hajde një. Ha. Hajde të takoj. Jo, kjo është do jetë një gjekëshu. Unë nuk kam lezet që të më marrin njëzë jam i menqur, kam mendje, ta e nuk e mburë mendje, se më kanë mburë e të tjerë shumë, po kam qenë, më kanë thënë, dy gjera të plejte parë. Që unë isha salinda i vogël 5-6 vjetë, më kanë thënë, i vetë mi jenë që që aventurjes, edhe je tamam angles, edhe këshu kam qenë. Se anglesët që më zhjuar se na, ne e shumë zhjuar. Jo, jo, e di ku e thua angles, do me që kanë qenë njerës të drejtë, të prerë. Tapinosur. Kështu kam qenë dhe unë. Po holandezje, bërë ndonjë? Kështu marisin të vegjilit. Holandezje, bërë ndonjë? Ja. Shëmë, asë kam parës. Së kam si që pa tine. Falemderi, të uroj shëndet, gjithë të mirat dhe mbarë. Si, dhe mbarë. Dhe mbarë. Zotit në esë mbarë me këta. Të bënë në bashkë më të tërë. Të krijoni diçka për fukarejnë të mërë më shumë. Pa për neve, unë zdes, kur. Unë ja kam këtë vishë. Kam shpinë atje, kam edhe shpinë për metë. Edhe nuk vdes, unë përmet vetë ditë për ditë, që jo pasta ndjerë këtë një orë këtu, se s'ka që bëjt. Shëndet gjithë të mirat. Më the ga je. Po nga Korça jam. U Korçari, po t'ky? Ajo është Pirak. Ti e nga Korçë, nga që vëndë Korçë? Brenda në Korçë. Me origini jam nga Skrapari. Në Korçë, a, po tani foli, unë dua në Skrapari. Më shpjet do të një ditë. Hajde ikim të dy tani. Jo tani, jo. Jam i zetë. Ika! Që të bëjmë bekullira. Merka logike, jo kësu. Jam tjetër njëri. Ska pari ka dhe raki të forë, se ka të butë si përmeti. Njësoj, ha, përmeti, njësoj e ka, një rakë. Njësoj, ja. I pari njëri se më kanë kërkuar me mira, vetëm në ty në forë. Po bërë një gabim me mua. Mu zbej as një gabim, Viktorin e Kutaliu do të anëzirë si që është. Jam i zoti. Edhe unë jam shumë e zonja. Të kap ku do që t'jesh, edhe ja. Edhe unë të vi ku do t'jesh. Ika, që shëndet gjithë mira. Okej, okay, personazh fantastik nga Kutali i Përmetit. E kam thënë dhe nuk do ta them shumë. Kishe takuar ndonjë vajzë ka që zgjuar sa unë? Pra, ta ktheva truni, se si ma ktheve, thot kështu ja kthej të gjithëve. Okej, okay, e mbyll këtu këtë personazh fantastik, kështu që vazhdojmë, ecim.